Një tjetër mjet zjarfikës i ri i është shtuar shërbimi zjarfikës të Bashkisë Kuçov, duke rritur ndjeshëm gatishmërinë dhe kapacitetet e ndërhyrjes në rast të zjarresh dhe situatash emergjente. Ky investim synon përmirësimin e sigurisë për qytetarët dhe forcimin e shërbimeve emergjente në territorin e bashkisë. Në ambientet e shërbimit zjarfikës ishte i pranishëm edhe kryetari i Bashkisë Kuçov, zoti Kreshnik Hajdari, i cili zhvilloi një bashkëbisedim me punonjësit e këtij shërbimi, duke u njohur nga afër me mjetin e ri dhe duke vlerësuar punën dhe përkushtimin e efektivëve zjarfikës. Ai theksoi se investimet në shërbimet emergjente do të vijojnë edhe në të ardhmen me qëllim rritjen e kapaciteteve teknike dhe përmirësimin e kushteve të punës për zjarfikësit. Sipas drejtuesve të shërbimit, mjeti i ri do të shkurtojë ndjeshëm kohën e reagimit dhe do të rrisë efikasitetin në përballimin e situatave të vështira në terren. Mjeti zjarfikës është siguruar përmes një bashkëfinancimi mes Bashkisë Kuçov dhe Agjencisë Kombëtare të Mbrojtjes Civile në kuadër të forcimit të sistemit të mbrojtjes civile dhe sigurisë për komunitetin.